rastet të ngjashme, pra keni ju një precedent që shërben edhe në një kazus si ky? Po thosha, vetëm nëse mbjell Armela, po thosha këtë gjë, në fakt po të lexohet, sepse shumë njerëz, pra ka dy elemente që vetë në fakt relacioni duhet se tuon ato që ne kemi paraqitur sot në fakt. Sfarja është shumë e çuditshme se si kërkesa nga subjekti privat është paraqitur në datën 3 korrik dhe në datën 6 miratot akti normativ. Pra një shpejtësi të kësaj natyre në fakt ka njohur në njëherë institucionet shqiptare që brenda 3 ditëve nga paraqitja e kërkesës deri në akordimin e 4.3 milion eurove, po themi një kohë që është tërësisht e pamjaftueshme për të kuptuar, po themi se çfarë po ndodh konkretisht. Ndalojmë këtu. Jo, ndalojmë pak këtu. Anën tjetër e sqaron pak më vonë. Ndalojmë pak këtu. Si do duhet të kishte ndodhur? Se këtu futet ajo që ju keni hartuar që është akuza e dytë në kuadrin e kësaj padije, shkelje e barazisë në tendër apo jo. Brenda kësaj procedure futet ajo. Çfarë do duhet të kishte ndodhur? Si do duhet të kishte ndodhur kjo? Pra, e lam Mënjan që nuk do duhet të ishte prekur fare ky fond. Ky procedurë si duhet kryej? Sfari shteti, sipas ligjit për prokurimin publik dhe në fakt sipas neneve 7.1.4 të marrëveshjes stabilizim asocimit, por edhe neneve 11 dhe 18 të kushtetutës tonë, ka detyrim i njëri që për çdo para publike të harxhuar të organizojë një procedurë prokurimi publik, pra një garë. Për ta thënë thjesht Armela, mund të kishte subjekte ekonomike në Shqipëri apo në Bashkinë Evropiane, të cilin këtë lloj po themi shërbimi, megjithëse ajo ishte një organizim privat, mund të realizoni me një kosto shumë më të ulët, duke përfituar kështu, po themi dhe buxheti i shtetit një kosto më të ulët për realizimin e këtij lloji shërbimi, le ta marrim që ka qenë një lloj shërbimi, sjellja e një këngëtari për të realizuar një event muzikor të cilin e konsideruar një ngjarje të rëndësishme kulturore. Duke vepruar në formën që është vepruar, i është mohuar e drejta çdo kompani apo çdo subjekti tregtar shqiptar apo evropian, sepse sipas marrëveshjes së stabilizim asociimit shteti shqiptar ka detyrim të mundsojë që edhe subjektarë evropiane të kenë mundësi të marrin pjesë në gara apo në procedura të tilla për të realizuar një shërbim të caktuar në këtë rast. Kështu që nëse do ishte rasti, do duhej në fakt që qeveria, pra shteti, të organizonte një procedurë të mirëfillt ku i bënte thirrje të gjithë operatorëve ekonomik, shqiptar apo tuaj që mund të ishin të interesuar për të organizuar një event apo një koncert të tillë, meqense ky koncerti tashmë nuk është vetëm një organizim i një kompanie private, por është një organizim që ka interes publik për shkak të sjellë po themi numër të lartë turistësh, do harxojnë kështu me radhë etj. Kështu që në këtë kuptim ne besojmë që fakti që në mënyrë të drejtë për drejtë qeveria shqiptare i ka akorduar një kompanie private 4.3 milion euro pa ndjekur asnjë lloj procedure, përbën edhe veprën penale, pra përmbush edhe kushtet e veprës penale të shkeljes së barazisë pjesëmarrësve në tendra apo kampe publike. Duhet të thënë që në relacionin shoqërues të projektit, në fakt në mënyrë shumë të qartë thuhet që mungon baza ligjore për këtë procedurë që bën tjetër. Pra, vetë ata që kanë bërë relacionin e projektit e kanë shprehur që për këtë procedurë që ne jemi duke ndjekur është një procedurë sui generis, procedurë e veçantë dhe në legjislacionin shqiptar, në kuadrin ligjor shqiptar, mungon baza ligjore. Por nëse mungon baza ligjore, do të thotë që jemi në kushtet e paligjshmërisë. Nëse jemi në kushtet e paligjshmërisë, personat që kanë shkaktuar këtë paligjshmëri me pasoja shumë të rënda për buxhetin e shtetit do duhet që të mbajnë përgjegjësi penale dhe është arsyeja pse ne jemi drejtuar prokurisë së posaçme sot. Pse bie përgjegjësia mbi kryeministrin Rama? Po flas këtu proceduralisht, jo mbi bazën e atyre deklaratave dhe fakti që ai ka marrë përsipër këtë, apo merren parasysh edhe ato kur ngrihet një padi? Sigurisht që merren parasysh edhe ato, sepse një lloj forma ai ka pranuar autorsinë, do themi të kësaj vendimarrje, po kryeministri është kryetari i Këshillit të Ministrave dhe që çdo vendimarrje që merret nga Këshilli i Ministrave i atribuohet edhe atij duke pasur ai autoritetin vendimarrës. Sepse fjala nëse kryeministri do ishin kundër, besoj ju e kuptoni shumë mirë që ajo do të vendimarrje as do ishin fare duke diskutuar. Për shqyrtim në Këshill, as nuk për shqyrtim në Këshillin e Ministrave, lëre më pasaj miratoje e lëre më të nga ana tjetër sigurisht që në këtë Edi Rama ka vepruar në bashkëpunim me ministrin e turizmit, kulturës dhe sportit Blendi Goxha, sepse ka qenë ai personi që e ka sjell këtë lloj vendimarrje për miratim në Këshillin e Ministrave. Duhet të thënë një gjë tjetër, Amita, që
në ligji për menaxhimin e temit buxhetor në rastet kur përdoret fondi rezervë, pra dhe nëse do ishim në fushë një fatkeqësie natyrore, ka parashikuar një procedurë që ndiqet. Pra fillimisht do duhej që Ministria